Nga Shkodra, kreu Partisë Demokratike Lulzim Basha u shpreh se edhe në situatën e pandemisë qeveria ka braktisur Shkodrën dhe shkodranët. Shifrat e vërteta të vdekjeve që fshihen nga Rama janë dhe më të këqija dhe do të duhet të merreshin të gjitha masat, por ka vetëm fjalë dhe asnjë veprim, tha Basha. Edhe në situatën e pandemisë qeveria ka braktisur Shkodrën dhe shkodranët. Dje kemi pasur regjistrimin e numrit rekord të vdekjeve që kur ka nisur pandemia, shifrat e vërteta janë edhe më të këqija. Shifrat që fshihen nga Rama janë edhe më të këqija. Në këtë situatë, do të duhej që të merreshin të gjitha masat për të parikthyeshme që është shëndeti dhe jeta qytetarëve. Në fakt, ka vetëm fjalë dhe asnjë veprim. Kosto e jetës është rritur, çmimet janë rritur, papunësia është shtuar, varfëria është shtuar, pamundësia e familjeve shkodrane dhe e biznesit shkodran për të përballuar krizën është evidente, siç e dëgjova edhe drejt për drejt nga përfaqësuesit e biznesit Shkodrës, siç më bë me dije edhe nga të dhënat e rritjes së papunësisë dhe varfërisë nga kryetaria e bashkisë dhe stafi i saj gjatë takimit që pata në bashki. Sipas Bashës, numri i infektimeve të raportuara në Shkodër është shumë i lartë dhe kjo gjendje e kolapsi është përgjithësi e keq menaxhimit të krizës. Këtu në Shkodër, numri i infektimeve të raportuara është shumë i lartë dhe përballja në vijën e parë frontit që janë mjekët e familjes dhe spitali i Shkodrës po bëhen vetëm ndërtuar mbi sakrificën e mjekëve, nuk ka asnjë mbështetje nga shteti. Këto janë mesazhet kryesore që duhet t'i jap sot nga Shkodra. Kjo gjendje kolapsi është përgjegjësi e keq menaxhimit të krizës. Megjithatë, kam edhe një mesazh tjetër, nuk ka pse të jetë kështu dhe nuk do të jetë kështu. Ne do të ndërtojmë një qeveri funksionale në shërbim qytetarëve, ne do të shërojmë Shqipërinë nga këto plagë të cilat kanë mbi 7 vite të krizës ekonomike, të krizës e gjithanshme dhe natyrisht edhe të kolapsit shëndetësisë dhe do të rikthejmë një shpresë të re për gjithë familjet shkodrane, për Shkodrën dhe për mbar Shqipërinë. Basha tha se për asnjë ditë të vetme e Partia Demokratike nuk ka bërë politikë me pandeminë. Për asnjë ditë të vetme Partia Demokratike dhe unë nuk kemi bërë politikë me pandeminë. Jemi të parët që kemi propozuar planin dhe i kemi kërkuar qeverisë të marrë masa për ndihmuar njerëzit. Pra, është fare e qartë se ata që e kanë përgjegjësinë për ndihmuar njerëzit nuk po e bëjnë këtë dhe po bëjnë gjithçka për ta hequr vëmendjen nga pandemia, kryesisht sulme ndaj opozitës, sulme ndaj PD-s, sulme ndaj meje, sulme ndaj jush, sulme ndaj mjekëve, ndërkohë që ne po sillemi akoma pa ardhur 25 prilli me përgjegjësitë e qeverisjes. Këtë nuk e bëjmë për vota, këtë e bëjmë sepse këta jemi ne. Unë kurrë politikën nuk e kam parë si qëllim vetvete, por si një instrument për t'i shërbyer njerëzve dhe unë mendoj që edhe në opozitë mund t'i shërbejmë njerëzve duke dhënë propozime, duke ofruar zgjidhje që do të ndihmojnë në tekalimin e kësaj situate. Nga ana tjetër, kryebashkiakja e Shkodrës Voltana Ademi tha se në Shkodër mungojnë investimet nga qeveria. Në Shkodër mungojnë investimet dhe kanë munguar investimet për shkollat, çerdhet, kopshtet, rrugët, infrastrukturën rrugore në qytet dhe në përfshatra, ujësjellca, për shërbime publike dhe kjo në fakt është bërë me dije çdo vit, por tashmë bëhet edhe më e rëndë në kushtet në të cilat ne kalojmë. E pavarësisht kësaj, Bashkia e Shkodrës përpiqet që të mbështesë atë me ato mundësi që ka, familjen në nevojë, biznesin dhe të ndërtojë vendin e vet duke bërë mundur që të japë një shembull të mirë të vetë qeverisës vendore. Këtë të mërkur, Basha zhvilloi një takim me biznesin e vogël në Shkodër.